Andi Allah shka përna thot, ata që nuk din me i bashku durt, me lutë Allahun, nuk janë intelektual. Se Allah pët intelektualet me aqë me ata që din kushë më i fort e lutin Allahun gjatë e vala. Andaj ndasht me kon të me aqë, e të pjekur, e të matur, e të urt, e dishëm, atëherë shenjë se jini të me aqë me dishëm, e të pjekur, shenjë e kësaj, cëla është, dikush të atë, cëla është e që ti i me aqëm, të andirë diplomën. Apo? E cila shenja të na që i meqëm? Ballin sejgjde. Aj që duke qëtë ballin sejgjde, dhe që qënë duke qëli, nuk im shenja që i ka diplomë. Nuk im shenja. Me Kur'an po flasë, me regula tjera, diqka është, diqka. Me Kur'an, që kjo është aja? Allah po dhëtë, leallë, u mirë shudur. Andaj ata që zdi mi që dur, të ke po dhe dozi me bo. Ska në kry shkull për doatë. Apo? Duhet mi pru në gjami me mësu që është bo doja, që është bashkon dur, ku qitën dur. Apo? Që është me bo doa? Dhe i kanë zonë namaz që është me një ven, që lumë, e që të ke dorën e majtë me djatën, në gjenazët babës, nuk dhe i ka është dur me lidhë. Apo? A ti nëzirë dhe diploma, apëtën? Po Allah e dhe të kësë, jesë, kësë, këtë të të shkarë. Apo? Andaj ti i meqëm, ti i pjekur, ti i matur, ti i përparum, që e lutë Allah në gjellewara. Ai që se lutë Allah në gjellewara, që është i meqëm. Që është me lon, gjithë fuqishme mos me lutë, edhe i meqëm. Jo, vallaj, kësë mund në kun i meqëm. As i disho, kësë mund në pas informata mund në pas. Që e bërë me pas informata? Si kompjuteri. Kompjuteri, a është i meqëm? Jo. Kompjuteri, Google, a është i meqëm? E s'ka menqëri, jo, lavdëm. Se s'ka tru. E ka informata të sistemuara në njërë caktume që funksionojnë në njërë caktume. Që kja është? Apo? Me bo me dek Google-ës baba, a dhe me kajtë? Aj që ka maru Google, me bo me dekaj. A i dhimët Google-ës? Së jo, se s'ka mena, a i s'din ku shëtë dekla. A i din qkruje t'i qkajtë, a qëtë aty. Apo? E plët një që shtët jenë, informata kanë. Qkruje t'a qëtë, a i t'këto e din. Ama emocione, ndjenja, dije, maturi. Ja, s'kanë kësi punë qëtë. Ata s'din këtë punë. Këto e u s'il doja. Kur të lëqë Allah në gjëllë e ore, e ati s'il qëtë punë. Nëse Allah u patë leallë hum, jërë shudun. A dani rëshnë, menquri, pjekuri, a dani me kontë meqëm. E ato i këni doa, lutje, namaz, po, që atër po. Që aty është menquria dhe pjekuria. Në shiko sa do bitë shumëta, dhe sa përfitimet të më dha, në i s'il, veç një ajtë kuranor, që ndoshta me 10, me 100, e këna mujtë me lezu, por, nështë pa i vrejtë të do bitë më dha që Allah u përnë e thëtë.